Thot Allahu Jelle wala fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Atë ditë nuk do të ketë lidhje farefisnore dhe askush nuk do të pyet për askënd. Ej vëllahu im, në qoftë se çështja që ka këtë tillë, e ajo ditë shumë afër vallahi, që kërkush nuk do të pyet për mua, askush nuk do të interesohet për mua, dhe as që do të më ndihmon lidhja farefisnore, e as nuk do të më ndihmon ajo se unë kom qenë i biri dikujt, apo filani është i biri hoxhës, e bite pejgamberëve të Allahut. La ya Fatima bint Muhammedin selini min mali ma shiti la ughni min Allah shay'a. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Fatimes, o Fatime bia Muhammedit, kërko pe pasurisë çka të duash sot, se tek Allahu xhelle xhelanu të bëj dobi. Pra pasi çështja që ka këtij lloj vëllezërit e mi, askush nuk do të pyet për askënd në atë ditë të madhe. Çdo njeri do të thirret para Allahu te bareke ve teala që të bëhet llogari për veten e tij. Atëherë kapitali më i madh i çdo njeri pe ne është vetja. Shpëtojini veten o ju robër të Allahut. Andaj ju vëllezërit e mi, nga kjo që u tha, del në pah vlera e madhe kësaj bisede që inshallah taala së bashku do të jemi në këtë rrugëtim, që quhet rrugëtimi i përmirësimit të nefsit, e që në realitet vëllezërit e mi, ky rrugëtim nuk përfundon me një ligjërat, e as me përfundimin e një fakulteti, e as me një magjistraturë dhe doktoraturë, por në realitet kjo është rihletul haya, është rrugëtimi i jetës deri ditën kur ta takojmë Allahun xhelle wala. Bile ndoshta edhe një pjesë të madhe të sëmundjeve të zemrës nuk do të arrijmë të t'i njohim dhe as që t'i përmirësojmë ata deri kur të vinë melekët e Allahu xhelle wala na i marrin shpirtrat. Allahu xhelle wala thot: "Fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid." Ne atë ditë do të ta shfaqim ty perden dhe shikimi i do të jetë shumë real. Pra shumë sende të cilat nuk i kemi pas menduar ju vëllezër, që mund të jenë prej sëmundjeve të zemrës, që të mund të jenë pjesëve të vogla të mendjemasisë, edhe të vetpëlqimit, edhe të dashurisë për mbizotrim dhe dukje para të tjerëve, do të na i shfaqen Allahu xhelle wala në momentet e para kur melekët e Zotit xhelle wala na i marrin shpirtrat.